për Shkodrën, për Chat GPT-n edhe gjithë pjesën tjetër të teknologjisë së këtij niveli, për Luiz Ejlin apo për Kinemajst e 4 Big Brother VIP. Këtu për vendimin tim, si? Sepse është produkt shqiptar. Okej. Okay. Domethënë për produkt shqiptar kjo që ndodh se Chat GPT-ja pavarësisht se një nga ato njerëzit që kanë punuar është shqiptare, është nga Vlora, po prapë Luiz Ejli është është prodhimi i Joni. Prodhimi i Joni autentik, domethënë, edhe me sa shoh është breakout, ë? Se po, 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 po. Domethënë flasim për mund ta klikosh atë në trendin si vazhdon akoma. Ti shpjegojmë termat breakout? Shpreh pa. Domethënë që pa. Breakout është kafë i ka thyer pritshmëritë për lë pak Luiz Ejlin për kërkimin. Mirë, ecim pak më tej. Po, dyshesa lim. Problemi është ka qenë në periudhën e Big Brother, sepse tani është normale që ka këtë rënien që tregohet, por ka qenë në periudhën kur të gjithë shihnin Big Brother si shqiptar, po që jemi ne që domethënë nga kushti e postë ka filluar rënja.